Ka persona që përballen me smundje të ndryshme që kanë të domosdoshme brenda vitit, ti nënshtrohen diagnostikimeve të ndryshme që deshtëm apo zdeshtëm kanë edhe rrezatime, por që kanë të obligueshme. Kjo puna e këtyre pacientave, në mënyrë që të mos ngjallim edhe shumë panik tash, këtyra pacientave që e kanë të obligueshme me përdor metoda të tilla, cilat janë ato domet, sepse e di që janë më afatgjate, nuk ndodhin aty për aty domet që shkaktojnë, që mund të kenë kujdes ose mund të kenë frikë të ruhen prej tyre. Parim domet nuk bëhen të dukshme. Po, janë që... Po, ne kemi zhvillimin e teknologjisë që tash është rritë shpejtësia e incizimit. Mm-hmm. Me shpejtësimin e rritë incizimit ne po krijojmë mundësi për me kriju incizimit të reja. Që në fakt, në fund po del doza totale, po rritët. Që me zhvillimin ne po rezatojmë atje për pacientin. Pa. Që duhet përcaktuar protokoli sakt të evitojmë rezatimin. Dhe në këtë kontekst, në disa protokole, është eliminu një fazë rezatimit, incizimit me rezatim, dhe të shkohet më njëherë në fazën e dytë. Vetëm thjesht të kursehet pacient. Aty është vendimarja është prej teknikut edhe prej radiologut që të zvoglohen dozat, të përcaktohet protokoli adekuat i incizimit dhe mos të incizohet më shumë se që duhet në fusha, por edhe mos të përsëriten më shumë. Por në anën tjetër, pacienti nuk duhet lëvizur, kjo është shumë e rëndësishme, nëse lëviz, ne nuk e shohim kur është në lëvizje, atë duhet përsëritur. Që kjo është një kolateral e dëmshme e mos bashkëpunimit me gjatë procedurës, po më parim nuk kemi pasoja të menjëhershme që ne i shohim. Po thjesht ne jemi parandalus. Preventivën ta përdorim që mos të rrezatojmë më shumë se që duhet. Edhe të vetësojmë popullatën që mos pranojnë çdo gjë. Po. Të interesohen sa është e nevojshme, ka protokole, të cilat duhet zbatuar, por jo më tepër. Natyrisht, indikacioni jetësor, përkeqësimi i gjendjes, atëherë krejt është një kategori tjetër. I kanë të gjitha rregullat. Po.